Ilir Meta, subjekti i parë i SPAK, ja si pasuria miliona eurose pritet të fundosin presidentin. Struktura e posaçme antikorrupsion pritet që të mos tolerojë askënd. Pas 3 vitesh pritje, në shtator ajo do të jetë gati dhe shumë emrave të njohur në politik kanë filluar të dridhen këmbët. I pari që ka ekspozuar veten është padyshim presidenti Ilir Meta. Në radhët e politikanëve ka shumë që nuk e duan reformën në drejtësi, por të vetmit që sulmojnë procesin janë dy emra, Ilir Meta dhe Sali Berisha. Që të dy janë emrat më të përfolur se do të jenë subjekti SPAK, por teksa Berisha ka vetëm 6 vite larg pushtetit, Meta është ende president dhe sigurisht që është më i rrezikuari. Normalisht shtrohet pyetja se çfarë mund të fundosë presidentin. E para është pasuria. Meta ka qëndruar shumë pak kryeministër dhe pastaj ka mbajtur poste ministri e kryetar parlamenti, por krahasuar me ish-ministrat e tij, gëzon një pasuri tepër të lartë. Një përmbledhje të pasurive të tij që në vitin 2003 deri më sot, deklarimi pasurisë nis në vitin 2003 dhe nuk dihet me çfarë ka pasur Meta, por mjaftojnë vetëm këto deklarata që të shohësh se si pasuria e Metës dhe Monika Kryemadhit ka shkuar deri në 1 milion euro. Nëse bëjmë një krahasim me procesin e vettingut, dhjetra gjyqtar e prokuror u penalizuan pikërisht sepse nuk justifikojnë pasurinë. Pasuria. Por si ka ndryshuar të ardhurat e presidentit aktual? Presidenti Ilir Meta ka deklaruar në vitin 2003 apartamentin 2+1 dhe ka pasur në pronësi vetëm 25% të tij. Po ashtu ka deklaruar një banesë në Golem 327 metër katror blerë 60.000 dollar, të cilat janë marrë kredi në bankë. Por e njëjta banesë 3 vite më pas është shitur 300.000 euro. Por në vitin 2003, Zoti Meta ka deklaruar pagën e tij si deputet dhe si minister. Viti 2004-2005 nuk kanë sjellë ndryshime për pasurinë e presidentit aktual, ndërsa në 2006 janë shtuar të ardhurat e bashkëshortes zonja Monika Kryemadhi, sot drejtuese LSI. Interesant është fakti se 2004 u themelua dhe LSI. Në vitin 2006, të ardhurat e Metës dhe Kryemadhit janë shtuar me 300.000 euro, pasi kanë shitur banesën në Golem. Në 2007, Meta ka deklaruar pagën e tij si deputet, ndërsa Kryemadhi pagën si antare të Këshillit Bashkiak. Por kryetaria LSI-s ka deklaruar dhe bler 500 metër tokë dhe 200 metër katror trual me vlerën 5 milion lekë. Por në vitin 2010, për koincidencë vit kur LSI ishte në qeveri me PD-n, pasuria e tyre ka nisur të lëvizë. Meta ka deklaruar shtesë në llogarinë bankare 135.318 lekë, apartament banimi 200 metër katror, rruga Barikada me vlerë 400.000 euro. Ku është deklaruar se 200.000 euro janë marrë me kredi, ndërsa 200.000 euro kanë qenë në gjendje kesh. Ndërsa Kryemadhi ka deklaruar pagën si sekretare organizative në LSI, pagën si antare Këshillit Bashkiak Tiranë dhe marrjen e një apartamenti banimi 2 kate me sipërfaqe 317 metër katror në fshatin turistik në gjirin e Lalzit Durrës, me kontratë si përmarje me Lura në vitin 2013. Zonja Monika Kryemadhi ka deklaruar se ka përfituar 13 apartamente banimi me sipërfaqe totale 1.444.8 metër katror, përfituar nga shtojtëse e kontratës së sipërmarjes me Agi Kons për caktimin në natyrë të pjesës takuese. Zonja Kryemadhi dhe Zoti Meta kanë shitur plot 8 apartamente dhe prej tyre kanë përfituar në total 785.105.000 euro. Transaksionet në Londër. Një tjetër detaj që bie në sy në pasurinë e presidentit janë transaksionet që janë bërë në Londër për të mbuluar pagesat e shkollimit për fëmijët. Të tre fëmijët shkollohen në Britaninë e Madhe. Të gjithë e marrin me mend koston e jetesës atje. 2017, familja Meta ka deklaruar se ka paguar 140.000 pound për shkollimin e tyre, ndërsa në 2018 është deklaruar një llogari bankare rreth 12.000 pound, po me shpenzime për shkollën. Pra presidenti dhe bashkëshortja e tij gjithmonë kanë qenë rrogtar shteti. Si u bë kjo pasuri? Sa u takon apartamenteve, vetë Kryemadhi ka deklaruar se ja dha lejen Rama. Pyetja që shtrohet është si u ndërtua ky pallat, nga erdhën financat dhe si u lidh pakti me kompaninë në fjalë. Pra të gjitha këto duhet të jenë subjekt verifikimi. Dosja Qez. Një tjetër çështje nxehtë që mund të fundosë presidentin është afera e Qezës.
është përfolur gjatë emri kreut të shtetit në këtë mes dhe i vetmi që pati guximi ishte juristi Romeo Cara. Ai ka bërë një padinë në prokurori dhe çështja është në hetim. E bukur është se dosja ndodhet te krimet e rënda dhe sipas ligjit ajo do të transferohet te SPAK. Nëse prokurorët kanë vullnet, do t'i hapin shumë të lashe presidentit.